Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi, gjatë qëndrimit brenda shtëpisë, ka deklaruar vazhdimisht se gjëja e parë që do të bëjë pas daljes është të shkojë në Shkoder, vendlindjen e tij, dhe të vizitojë varrin e babait. Fituesi i dytë i reality show-t më të ndjekur në vend ka mbajtur premtimin. Ai mëngjesin e sotëm u filmua në Shkoder, ku shihet teksa del nga një vetur luksoze.